Qytetarë të shumtë me orë të tëra kanë pritur në radhë për të marrë shërbimin që ofron qendra e shërbimeve publike të integruara, ose siç njihet ndryshe, Disa. Shkak për këtë pritje të gjatë është bërë bllokimi i sistemit që Adisa përdor për 53 shërbimet që kjo agjenci ofron. Qytetarët e revoltuar thonë se kanë ardhur që në mëngjes dhe ende nuk kanë marrë shërbimin që ata kërkojnë. 3 orë aty, edhe ka 1 orë ca tani që punon, prishur ato. Presin njerëz, sigur, asnjë orë. Disa të jenë rradh. Unë jam i 210. Kur keni ardhur këtu? Ka marrë që në orën 10. Keni marrë në një përgjigje se kur mund të rregullohet sistemi? Asnjë përgjigje, na dhan numrin, prit numrin atje dhe asnjë gjë. Tani sa erdhën po punon sistemi. Çfarë ju kanë thënë? Po ja na tregullon sistemin, morëm numrat dhe po rrinim. Sa ti jeni në radhë? Unë jam 123. 308 jeni? Po. Çfarë ju kanë thënë? Shkom hyrë ala se s'ka shumë, ka unë shtaj, ka sistem të tonë, nuk e di. Zëtri, sa keni që prisni? Shka gjithësore që ka marrë. Sa ti jeni në radhë? 296. Ju kanë thënë do vazhdoni të prisni, apo do vini ditë tjetër? Ishte bloku sistem, jo depresim, qik, depresim. Zonë mbaruat po? Jo, zomër, nuk mbaruat. Se? Se s'ka internet. Kam qenë 9:30 mëngjesit. Çfarë arsye? Po ja, sistemi i kësaj, që thonë këta nuk ka sistem. Bllokimi i sistemit pranohet edhe nga punojësit e zyrës së Adisës. Jashtë kamerës ato thonë se janë duke punuar për vazhdimin e normalitetit të punës, por fajin, ja hedhin Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Pra kemi platformë, kemi ndërfaqet dhe punojmë, asistojmë qytetarin gjatë procesit aplikimit. Po sistemi nuk varet nga Adisa, më kupton, varet nga ASHK-ja. Edhe në bashkëpunim dhe me Hillbinin sigurisht që ka këtë formën. Po sa kohë ka që është bllokuar? Ka rreth 40 minuta. 40 minuta. Po. Se qytetarët po thonë që është vërtet, është po. Është vërtet. Adisa ka si mision të veprimtarisë të ofrojë shërbime publike nëpërmjet ngritjes dhe administrimit të sporteleve pritëse për qytetarët, si dhe qendrave të shërbimeve publike të integruara me një ndalesë.